që je. Jemi krenar për njeriun e thjesht, të fortë, të dashur dhe me zemër shumë të madhe. Dea të duam shumë, vazhdo të ndryqosh rrugën tënde dhe të bësh krenar gjithë ata që të njohim. Dea, vazhdo t'i dërgosh grinca të vogla universit, si që të bësh çdo herë deri më tani. Dhe të lutem, ruaje lumturinë dhe buzëqeshjen solare të rrallë që e ke. Ne ju përshëndesim dhe urojmë të kaloni momente të bukura në vazhdim. Ju faleminderit, miru pafshim. Zoja, kujti pas kanë gjabë më shumë? Apo mix, ha? Nanës, pëtën, a nanës a babës? Mu për më duket babës. Të dyjat. Unë nuk parit Shumë a besoj. simbolike tek Radio Kosova, aty ku është dëgju zëri ytë për herë të parë. Shumë faleminderit. Padyshim, të dy prindrit janë shumë të buzëqeshur se sa që pëduken, si që duket kam pasur emocione në video. Nuk po më besohet, për shkak që nëse normalisht do i pyesja, do e bënit një diçka të tillë, do të thonit jo. Nuk po më besohet. Nuk është me AI. Nuk është me AI. Jo, do i daloja. Do i daloja. Shumë faleminderit, e vlerësoj shumë. Unë e dua shumë fjallën, e dua shumë letrën, edhe pa tjetër një format i vizualizimit të saj është edhe më i fuqishëm. Nuk po e besoj që është live edhe është në televizion, po dua ruaj si kujtim shumë të këndshëm. Ishte live, jemi live. I falenderoj dy prindrit tu, edhe të Utën edhe Dritonin, që ta dërguan këtë mesazh. Si ka qenë për ty raporti me prindrit? Sa rëndësi ka pas mbështetja e tyre që sa po ta deklaruan, po në rrugtimin tënd? S'po më besohet. Unë jam shumë e lidhur, bashk edhe me mamin edhe me babin, edhe Donin, vllaun e vogël. Ne kemi kriju një nukleus shumë të fuqishëm në familje, që ka qenë emblema e gjithë shkaje që unë kam ndërtu. Jam shumë e lumtur që kam pas dy prind të cilët më kanë dhënë shumë krah në jetë. Patjetër që kanë qenë mentor në shumicën e etapave të rëndësishme të jetës, sidomos ato personale dhe të karrierës. Mami është lexuese e jashtëzakonshme e literaturës. Babi është dekan në fakultetin ekonomik, edhe ka qenë shumë suportues i rrugtimit tim në neuromarketing, edhe shkrimet akademike, punës si profesoresh asistente në Boston. Edhe Doni është ai që ma mban të ngrot fëmijën brenda meje. Mendoj që është shumë e rëndësishme që në momentin kur sidomos ke dinamika të mëdha të jetës, lëvizje nga një vend në vendin tjetër, që rënjët, ajo toka që shënova në letër, të jem prindrit dhe njerëzit që i